periudhë Rumania dhe Turqia. Për Shqipërinë është hera e dytë që në krye të Sibrigut të jetë një komandant, një ushtarak që vjen nga radhët e forcave të armatosura të Shqipërisë. Në gusht të vitit kaluar, drejtimin e Sibrigut për një afat 3-vjeçar. Përveç se detyrim është një mundësi për të treguar atë që Shqipëria e ka treguar më së miri që pas rënjes së murit të Berlinit, frymën e bashkëpunimit rajonal, frymën e një faktori stabiliteti dhe paqe dhe i dhënë për të dakordsuar dhe për të kontribuar në iniciativat të tila që forcojnë jo vetëm bashkëpunimin, po krijojnë terrenin për një zhvillim paqësor të rajonit. Për Shqipërinë besoj është një koincidencë fantastike që në 15 vjetorin e ndarësimit në NATO, në të njëjtën kohë, përveç se kontribut drejt për drejti në NATO, për mes iniciativës rajonale gjithashtu është kontribuese e paqës.